Jemi në njërin prej akseve të blokuara në fshatrat e Kuksit, ku trashësia e dëborës, si pasojë stuhive dhe erreve të forta, ka kaluar 2 metra. Mesnata shënoi -26 gradë në Kukës. Me suferinës, banori këtushëm të kujton ujkun e stepës të Hermann Hesse. Makinerit për 2 ditë po luftojnë me stuhitë e borës për të rivendosur qarkullimin. Në disa segmente, lartësia e saj ka kaluar 2 metra. Urgjencat erdhën në rritje gjatë natës. Tre të sëmurë transportuan me shumë vështirësi drejt spitalit rajonal, nga Urgjosti, Shtiqeni e Malziu. Rrugët hapen ditën dhe natën blokohen përsëri, era rrëzon urtëqe bore. Është kërkuar nga bashkia edhe me një apel drejtuar Ministrisë së Brendshme dhe Emergjencave Civile për të vënë në punë mjetet e makineri më të sofistikuara, mund të themi, si që janë traktorët me zinqirë për të bërë të mundur rivendosjen e situatës e cila po del jashtë kontrollit. Grupet e punës sipas bashkisë së Kuksit janë në terren në mbështetje të banorëve, por situata nuk duket të ketë përmirësim dhe për kuksianët do të jetë një udhëtim i gjatë dhe i lodhshëm me dimrin.